Zonja Tërnkulli, me që e përmenet LDK-n, kisha dasht me na sill ndoshta një lloj dallimi ose çfarë ndodhi me LDK-n e deri te momenti kur ishte zoti Rugova dhe pastaj. Edhe gjitha zhvillimet që e kanë përcjell pak a shumë, sidomos ato që dolën të jenë edhe tronditse në një formë apo tjetër. Po them që në aspektin e një fryme rugoviane, në planin e interesave shtetërore, politike, edhe kombëtare, mund të thuhet që ajo frymë jeton ende në, sidomos në antarësinë e lidhjes demokratike të Kosovës. Por strukturat politike ende pa u varros presidenti Rugova. E fillon një i dhanë shenjat që do të marrë një rrugë tjetër. Ishte kozha e rënë edhe kozha e dhimbshme, me thënë drejtën, edhe nuk ka unë që nuk i bëna më njëherë ato reagimet, por sidoqoftë ajo shkoi si shkoi. Dhe ne e dim pastaj ajo që ka ndodhur në 2006 në kuvendin e LDK-s. Kush mund të konsiderohet fajtor, nëse mund të themi për ato ngjarje? Fajat janë kozha komplekse me hy holle holle. Ka aty shumë interesa u ngërthyn. U ngërthyn shumë interesa. Përfshi edhe dëshorçë ndërkombëtarë që ndoshta ishin të interesuar pak me relativizu LDK-n përmes sjell Hashim Thaçi në skenën politike. Por nëse marrim konkretisht, njerëz që kontribuon shumë, pikrisht është Fatmir Sejdiu dhe Nexhat Dasi. E shërëm kryeziu, natyrisht. I ka dhënë zjarë shumë kësaj pune, sepse nuk është se nuk u parandaloj ke ajo ndamje që ndodhi. Ka mujt me u evitu? Absolutisht, me një veprim shumë dvogël, madje, me një veprim shumë gentleman, ndoshtë, por masi nuk ka ndodhë, s'ka mujtë. E kështu që, sepse me gjatë s'kanë qenë tjera interesa, edhe në fakt LDK prej atëherë gati që ma nuk është në dhejlë sa duhet, në fakt ka vazhdu shumë, shif, unë jam pjesë asoj politike ku janë qmu vlerat, dhe kriteri kryesor i të qenit në një post politik ose tjetër ka qenë vlera. Kështu kemi vepru, kështu kemi funksionu. Ka mujt aty këtu me rëshit edhe ndaj, por në parim do më thonë ka qenë kjo. Vlera, një konkurence vlerave, njerës të e përgaditun edhe profesionalisht, edhe komtarisht, edhe në aspektet të edhe punve që kanë bo, edhe dhe thonë të shmi që kanë dhanë për rezultate, suksese, tjere. Dhe prej asoj kohë, mandej, filluan do kriteret tjera. Filluan kriteret e do interesave të ngushta, do grupacionet të ngushta, që për t'i largu sa ma shumë vlerat, në fakt prej 2010 po thujse, në LDK, ma shumë se sa me promovu LDK-n, disa individat të disa grupacione kanë botë pa munduren, mos me leju në asë një rast, asë një post, vërtet, ata njës që bartin frymen reale rugoviane, që e kanë devalvua dhe këto duke e përdor ven e pa ven, që nuk është kurgjë ma shumë tjetër vështë se interes komtarë.